Aktori humorit Elvis Pupa nisi dyshimet se mund të bëhet pjesë e Big Brother VIP me një postim në rrjetet sociale. Ai pyeti ndjekësit, ku do të kishit qeft më shikoni tani afër? Jo në rol, por kështu live, kështu si natyra më krijoi, duke lënë si opsion përgjigje një reality show. Vet Pupa i shtoi edhe më shumë dyshimet me një tjetër pyetje, a do donit më shumë të qeshura në Big Brother VIP Albania? Shkruaj aktori i cili duk sikur dha një konfirmim për hyrjen e tij. Emri tjetër që po përflitet prej disa ditësh është ai Erjola Doçit, por ditën e sot me dyshimet jashtuar edhe më shumë. Gazetari Bled Mane deklaroi gjatë një interviste se njëra nga hyrjet e reja do të trazoj ujrat dhe do të zër vendin e Kevinës se i takon provokimeve. Bledi nuk dha një emër konkret, por tha se bëhet fjalë për dikë që punon në diell, si për shembull Erjola. Dhe shtoj se është një banore që i duhet shtëpisë.